Jo, më pse duj. Zonja drejtuese së Anxës, unë kam kërkuar sipas gjithë rregullave sekretarisë së Anxës plenare që të flas. Ju lutem, koleg, ju lutem, lejoni zotin Spao të mbaj fjalën e tij. Zoti Bardhi, zonja Zhupa, ju lutem. Mund ta konsumoni dhe jashtë sallës, po ta lejojmë zotin Spao të mbaroj fjalën e tij për procedurë. Ju lutem pra një ta lejojmë, juve ju dëgjua. Po. Zonja drejtuese, jo, koha nuk i hum, kohën ta rikthej. Sepse unë s'kam folur. Unë i kam kërkuar sekretarisë seancës që sipas përcaktimeve rregullore, të drejtën që më jep rregulloria, të diskutoj 10 minuta për çështjen e integrimit evropian. Për fat të keq, nuk jam vënë në listë për diskutuar. Ju thoni që keni marrë vendim në konferencën e kryetarëve. Unë jam deputeti pavarur. Mua nuk më përfaqëson as Ali Beu, as zonja Tabaku, as Taulant Balla, as juve që jeni antar të konferencës kryetarëve. Unë njoh rregulloren dhe kushtetutën. Kushtetuta më jep të drejtë mbi bazën e votës që më kanë dhënë zgjedhësit që të vi dhe të diskutoj këtu. Dhe rregulloria më thotë mund të diskutosh deri në 10 minuta. Tani pse ma hiqni këtë drejt mua? Kush ka drejt ma heqi mua? Dhe nuk është hera e parë që e bëni. Do të vijë porti i Durrësit prapë me marrëveshje. Sepse janë interesat përbashkëta me marrëveshje. Do ta bëjnë 4 orë debatin. S'kemi të drejtë ne të ngrejmë shqetësimin për pasurinë më të madhe kombëtare? Për çështjen korruptive historike nuk duhet flasim? Pse? Se ky është vullneti juaj. Prandaj ju lutem të më fusni në listë sepse dua të diskutoj për çështjen e integrimit evropian, e cila është e lidhur edhe me korrupsionin tuaj, edhe me pasaportat e arta, edhe me amnistin fiskale, edhe me legalizimin e kanabisit. Po unë e di nuk, që nuk jam lisë, sepse juve jeni bedelat e ati që vjen ke karika kryesore. Juve jeni pa din, juve jeni pa iman, juve jeni rubla gjinte e ati Lukashenkos, bedelat e ati që i mbaron mbi emri me viç nga Serbia. Dhe e di që nuk nga lejoni që të flasim, sepse qëllimi juaj është të mos nga lejoni të flasim. Edhe kur ne kërkojmë të drejtën e fjalës, kërceni si miza e kalit, si kur je ka picku miza kalit. Dhe si kur se jeni ju, janë edhe disa tjerë këtu nga krau jonë, që bënit një të lojë, edhe jeni bërë turbi i qytetarve shqiptarë, edhe keni përdhosur këtë parlamentë.